Në seancën e radhës së Kuvendit Komunal në fokus të veçantë u diskutua për buxhetin. I pranishëm në këtë seancë ishte kryetari Agim Aliu, i cili ka prezantuar se çka do të përmbajë buxheti për vitin 2024-2026. Buxheti i komunës së Ferizajt për vitin 2024 peshon 41.184.014 euro, që ndarë vetëm në fushën e investimeve kapitale për vitin aktual 2023 kishin të ndara 12.114.664 euro, e për vitin 2024 janë darë 11.337.196 euro, apo 777.468 euro më pak për projektet në investimet kapitale. Ndonë se, si shifër totale, ka lëzën ngritje kjo që është bërë vetëm në kategorinë e pagave dhe meditjeve, mallrave e shërbimeve, për të përmbushur planifikimet e ligjit të pagave. Gjesa tek të gjitha kategoritë tjera buxhetore, kemi zbritje të buxhetit që afekton padyshim në zvoglimin e shumësisë së projekteve e nismave tona. Rreth projekteve që janë përfshirë ose jo në buxhet, reagimi patën nga opozita. KLDK dhe vetëvendosi u shprehën se nuk do ta votojnë buxhetin. Buxheti për investime kapitale është mëuc edhe se planifikimi që kemi bërë paraqitur në korniza fatmesne buxhetore në këtë kuvend. Në KAP janë planifikuar 12.250.000 euro, e sot kemi ardhur në propozim me 900.000 euro pak. Bokaca janë, investimet kapitale do duhet të ishin të shpëndara si pas nevojave dhe kërkesave të qytetarëve, e jo të orientohen dhe të selektohen lagje dhe fshatat të caktuar me projekte shumëta e të tjera të rije në harris. Kemi fshat që ka 4-5 projekte e kemi të tjera që ka një ose asnjë fare. Prandaj, këtë buxhet, i cili nuk përfshin në mënyrë të barabartë kërkesat qytetarëve, që është selektiv, që kryesisht është orientuar në asfalt, betonizim, mirëmbajtje dhe shërbime e jo në zhvillim e transformim, qytetit, unë dhe Lidha Demokratike e Kosovës në të mëshirëshme. Teksa asamblistët nga pozita mbështetën projekt buxhetin e prezentuar në këtë seancë. Ne vlerësojmë se është e pamundur të mbështetet ky buxhet ku janë ulur investimet në sektorët e rëndësishme. Ky do të duhet të ishte një buxhet që orientohet në investime për zhvillim, por këto janë investimet që mbajnë në gjendje të njëjtë, qëndrimin në gjendje të njëjtë e dim se ku na çon. Na çon në regres dhe në mos zhvillim. Ky është buxhet i shpenzimit që nuk kapitalizohet. Prandaj, si të tillë, ne nuk mund të votojmë. Buxheti komunal kaloi me 25 vota pro e 9 kundër. Nëse i shihni shpenzimet për poga dhe shtesa, në rritjen e pogave, janë rritur nga mbi 16 milion që kanë qenë në vitin 2023 për 4 milion më shumë. Nëse i shihni rritjen totale të buxhetit, që është nga mbi 38 milion, e kemi në mbi 41 milion. Që i bjen 3 milion euro. Pra, 1 milion euro të shpenzimeve në poga duhet të kompenzohen në dëm të shpenzimeve tjera, si që është kategoria e shpenzimeve komunale, cilat në vend që të rritën për shkak shtrejtimit të gjitha shërbimeve, tu fillu prej rrymës dhe të gjithë të tjerat, ne kemi zbritje. Edhe të investimet kapitale rreth 800.000 euro më pak. Pra, për mimrimi dhe në rrugat me rritjen që është aprovu ligjin nga qeveria, ne duhet mësë me realizu disa projekte. Duhet me mbetë rrymë, ujë apo mbeturina vërqë. Mi reduktu ndiman dhe njerëzve me nevoja të ndryshme shëndetësore apo tjera, sepse kemi zbritje edhe të transferet për përfitusit individual, pra për me arrit me dhonë rrugat ligjin cilën e ka aprovu qeveria.